Të filloj me një pyetje, pra nëse do t'ju pyesja unë këtë mëngjes, çfarë do t'ju bënte juve të kënaqur? Besoj se ju do ta ma tregonit me njëherë se çfarë do t'ju bënte juve të kënaqur. Si rrjedhim besoj që ne të gjithë dimë se çfarë, pse, si dhe kush janë ata që janë të kënaqur. Në fakt, mendoj se cili prej nesh e di një gjë të tillë, por pyetja është, a është e vërtetë që ne e dimë? Ne jetojmë në fakt në një botë ku njerëzit vetëm të kënaqur nuk janë, apo jo? Njerëzit janë në kërkim, mundohen dhe luftojnë për ata që të mendojnë që do t'i kënaqë dhe do t'i jap atyre kënaqësi, apo do t'i bëjë të lumtur. Për shembull, të varfrit janë në kërkim të vazhdueshëm për të bërë të pasur, sepse mendojnë që kjo është çfarë do t'i bëjë ata të pasur. Kurse të pasurit mendojnë se është diçka tjetër që ata duhet të kenë në mënyrë që të jenë të kënaqur. Edhe në fakt është e trishtueshme që njerëzit janë në një gjendje të tillë. Kur ne dimë që ka një burim të vërtetë që ne mund të gjejmë faktikisht kënaqësinë. Ne si njerëz në fakt të kontrolluar dhe adhurues në fakt të materializmit, ne mendojmë që nëse marrim dhe arrim gjëra materiale, gjëra që ne mendojmë se ne do të na bënin ne të kënaqur, nëse do të ndryshonim rrethanat tona, atëherë ne do të ishim të kënaqur. Por pyetja është, a është e vërtetë? Në fakt, dëshmia e fjalës së Zotit, dëshmia e Biblës është që të gjithë njerëzit, pra dëshmia edhe e Biblës, pra të gjithë njerëzit që kanë jetuar gjatë gjithë historisë së krishterë, njerëzit e krishterë, do të dëshmojnë faktikisht që ata që kanë njohur Perëndin, me të vërtetë, ato janë njerëz të vërtetë kënaqur. Në fakt, teologu i njohur dhe krishterë i njohur Augustini, keni edhe në fletën tuaj, ka thënë: O Zot, ti na ke krijuar për veten tënde dhe zemrat tona nuk do të gjejnë prehje derisa të gjejnë prehjet e ti. Pra vini re, zemra jonë njerëzore është në vazhdim në kërkim të vazhdueshëm si busolla që është në kërkim të vazhdueshëm për veriun dhe nuk do të pushojë derisa të gjejë prehjet e Perëndia. Edhe një citim të mirë gjithashtu keni, çfarë është kënaqja në fakt? Kënaqja e krishterë është fryma e ëmbël, e brendshme, e qetë, e hirshme, që nënshtrohet dhe gjen kënaqësi te kontrolli i urtë dhe atëror i Perëndisë në çdo situatë. Në fakt sot, si shikoni, do të kthehemi përsëri te letra e apostullit Paul, drejtuar Filipianëve, letra e gëzimit, edhe ne kemi qenë duke parë këtë letër për një farë kohe, dhe sot ne do të shikojmë faktikisht sekreti të qenit i kënaqur. Edhe për këtë ne do të shikojmë së bashku nga Filipianëve kapitulli 4, vargjet 10 deri në 13, por çfarë ne do të bëjmë? Është që do lexojmë vargjet 10 dhe 19. Kjo, siç e mbani mend, është një letër që është shkruar nga apostulli Paul ndërkohë që ai ishte në burg, dhe gjithë letrës ai na ka treguar që gëzimi i vërtet është në Zotin. Dhe gëzimi nuk varet nga rrethanat, por gëzimi është vetë Zoti ynë Jezu Krisht. Kështu që me këtë në mendje le të lexojmë së bashku Filipianëve kapitulli 4, në fakt nuk kam vënë atë 6 deri në 9 kamimisht, por do lexojmë nga 10 deri në 19. Dhe të lexojmë së bashku këto vargje. Dhe u gëzova shumë në Zotin, sepse më në fund kujdesi juaj për mua u rigjallërua. Në realitet ju edhe kishit në mendje, por nuk kishit rast. Nuk them këtë se jam në nevojë, sepse unë jam mësuar të kënaqem në gjendjen që jam. Unë di të jemi për unjur dhe di të jetoj edhe në bollak. Në çdo vend dhe për çdo gjë jam mësuar të nginjem dhe të kem uri, të kem me tepri dhe të vuaj në ngushticë. Unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon. Po ju bëhet mirë që morët pjesë në përkëllimin tim. Edhe ju, o Filipianë, e dini se në fillim të predikimit të Ungjillit, kur u nisa nga Maqedonia, asnjë kish nuk ndau me mua gjë për të dhënë apo të marrë, veç jush. Sepse edhe në Thesaloniki më dërguat jo vetëm një herë, por dy, për kujdesje kur isha në nevojë. Jo se unë po kërkoj dhurata, por kërkoj frut që të tregon, që të pran për dobinë tuaj. Tani kam të gjitha dhe me deprojnë, jam përplot, mbasi mora nga Afroditi, atë që më ishte dërguar nga ju, një parfum mirë, një fli i pranueshëm, i pëlqyeshëm nga Perëndia. Dhe Perëndia im do të plotësojë të gjitha nevojat tuaja sipas pasurisë së tij në lavdi në Jezu Krisht.
Dhe kjo është fjala e Zotit për ne. Sot dhe lutemi para se do vazhdojmë këtë që Zoti na flas përmes fjalës së Tij. Atë dashur ne vim në pranimin tënd të shenjtë, me anë të birit tënd të dashur, dhe kërkojmë për mëngjes hirin tënd. Na folo Zot përmes fjalës tënde, na zbuloj lavdin tënde, na mëson, na bind, na ndreq, na arrit që ne jemi të përkryer tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë që ne ertësojmë emrin tënd. Na folo Zot përmes fjalës tënde, në emrin e Krishtit dhe për këtë gjë. Amen. Në fakt sot ndalemi vetëm te vargje 10 deri në 13, edhe në fakt ne kemi qenë duke parë në kapitullin 4 vargje 1 deri në 9 kemi qenë duke parë ecja e qëndrueshme në Zotin ton dhe kemi dalë kryesisht si të zgjidhim mosmarrveshje, njëkohësisht si të kapërcejmë shqetësimet. Dhe tani kur vjen te vargjet 10 deri në 20 deri në 19, apostulli Paul nëse e vutur re, shpreh mirënjohjen e tij ndaj Filipianëve për dhuratën e çmuara ujare që ata kishin nisur me Epafroditin. Ai shpreh në fakt këtë mirënjohjen në një mënyrë të veçantë, fakt që na ndihmon neve të kuptojmë çdo të thotë me vërtet të jesh i kënaqur. E vërteta e krishterë, pra e vërteta e Ungjillit është ajo që na ndihmon neve në çdo fushë të jetës tonë, pra në jetën tonë të përditshme. Dhe Ungjilli i Krishtit na mëson, në fakt ne pam nga e kaluar në vargun 8 na trajnon edhe mendjen, edhe anës se si ne jetojmë çdo ditë. Tani kur vim te vargjet 10 deri në 19 ne shikojmë përsëri se si një krishter duhet mendojë madje edhe një çështje kaq të thjeshtë si puna e shprehjes së mirënjohjes, dhe ai duhet ta bëjë atë në një mënyrë që është krejt ndryshe nga mënyra se si ne kemi bërë gjërat para se të shpëtoheshim, dhe një mënyrë krejt ndryshe nga bota. I krishteri pra nuk mund të bëjë asgjë ndryshe përveç se sipas asaj që na mëson edhe fjala e Zotit, siç na mëson Ungjilli. Pra në çdo çështje dhe në çdo gjë, siç thot apostulli Paul tek e para Korinthëve 10:31, thotë nëse hani, nëse pini, nëse bëjnë ndonjë gjë, bëjnë për lavdinë e Perëndisë. Pra ne duhet mësojmë të mendojmë edhe të veprojmë sipas Ungjillit. Kështu që në këtë pasazh çfarë ne shikojmë që apostulli Paul na vendos përpara nesh pohimet e tij bindse. Në fakt na tregon neve në mënyrë mahnitse jo vetëm atë shprehjen e mirënjohjes së tij ndaj Zotit, që është një Zot i mirë, është një Zot sovran dhe është një Zot i gjithmjaftueshëm, por ai na tregon në mënyrën se si ai shpreh këtë mirënjohje edhe ndaj Filipianëve. Kështu që në këtë kontekst ne do të shikojmë këtë mesazh. Sekreti i qenit kënaqur është të mësojmë të varemi në Zotin dhe në asgjë tjetër. Dhe në fakt ne do të shikojmë në këto vargje do të shikojmë 4 përbërësit kryesor të qenit i kënaqur. Edhe ju keni edhe në fletën tuaj, unë do të lë këto në ekran. Pra 4 përbërës kryesor të sekretit të qenurit i kënaqur. Ne shikojmë së pari baza e kënaqjes. Është mirënjohja dhe besimi dhe sovraniteti dhe mirësia e Perëndisë. Shikoni edhe një herë vargun 10. Pra vini re mënyrën se si apostulli Paul shpreh edhe një herë mirënjohjen e tij ndaj Zotit së pari dhe pastaj ndaj besimtarëve. Mbani mend që Filipianët e kishin mbështetur faktikisht apostullin Paul, siç ne shikojmë edhe nga konteksti, e kishin mbështetur për fare kohe, që në fillim të shërbesës së tij, por duke që ka kaluar diku rreth 10 vjet, siç mësojmë te Veprat e Apostujve 17, 13 dhe Veprat e Apostujve 17, 14, 18, deri në kapitullin 18, ne shikojmë që diku ka kaluar rreth 10 vjet që ata nuk kanë pas mundësi faktikisht që të vazhdojnë të ndihmojnë apostullin Paul. Dhe çfarë shikojmë në vargun 10 është që ndërsa kishin kaluar kaq shumë vite, ata kishin vazhduar të mendonin faktikisht për apostullin Paul, por nuk kishin pas mundësi, nuk kishin pas rast faktikisht ta ndihmonin. Në fakt ne nuk e dimë tamam arsyeën. Mund të ketë qenë arsyeja që ka qenë një kohë vështirë, siç thuhet te 2 Korinthëve 8, 1 deri në 2 për vet Filipianët, pra është një kohë që ata s'kan pas mundësi ta ndihmonin, ose nuk kanë qenë dijenit apostullit Paul për nevojat e tij, ose nuk e kanë ditur se ku ka qenë vet apostulli Paul. Pra nuk e dimë tamam arsyeën se cila ka qenë që ata nuk kanë qenë në gjendje ta ndihmojnë. Por çfarë ne shikojmë që në momentin e parë që u jepet mundësia atyre për ta ndihmuar, ata dërgojnë Epafroditin në Rom, apostulli Paul është në burg dhe dërguan atij një dhuratë bujare, siç ne lexojmë tek Filipianëve ose siç e lexuam tek Filipianëve 4:18. Apostulli Paul shikoni vargun 10 thotë, "Dhe u gëzova thot shumë në Zotin." Tani vini re pak. Ai thotë u gëzova shumë, jo sepse më ndihmuan sepse unë isha në nevojë, por sepse dëshmonte në fakt dashurinë e tyre për të. Ai u gëzua shumë se thotë më në fund, pas 10 vjetësh kujdesi i tyre thotë u rigjallërua. Në fakt fjala u rigjallërua këtu është një fjalë që përdoret për të përshkruar lulen që lulëzon mbas një farë kohe.
ose lulëzojnë përsëri. Dashuria e tyre për apostulin Paul, pasi kishte qenë duket e fjetur për gati 10 vjet, duket që lulëzon përsëri për të treguar dashurinë e tyre ndaj tij. Dhe vini re se sa me kujdes ai shpreh apostulli Paul, pra ai nuk thot në asnjë mënyrë që është faji juaj. Domethënë edhe ai thot, shikoni vargu tjetër. Thot në realitet thot ju dhe e kishit në mendje, por nuk kishit rast. Domethënë me fjalë tjera ato kishin qenë duke menduar, shqetësuar për apostullin Paul. A është nevojë apo jo, por edhe nuk po gjenin mundësinë, thotë mundësia që menjëherë ju dha, ato shprehen dashurinë e tyre ndaj tij. Tani vini re qëndrimin e tij mirënjohës ndaj Perëndisë, në besimi i tij është tek Perëndia që është sovran dhe që Perëndia është i mirë. Pra ai është i sigurt që Perëndia në kohën e tij ai do të kujdesej për nevojat e tij, pra nuk ishte se ai po thoshte që Perëndia nuk është kujdesur për mua, pra Perëndia do të rregullonte të gjitha gjërat për të plotësuar nevojat e tij. Ai nuk ishte shqetësuar, në fakt mund të themi fare mirë që në këtë pjesë apostulli Paul mund të jeton duke na treguar neve vërtet si të jetojmë një jetë pa shqetësime, sepse ai është modeli dhe shembulli i një jete se si vërtet të kapërcesh shqetësimet. Dhe vini re që ai nuk ishte shqetësuar, as nuk e kishte kapur paniku, as nuk bëri ndonjë përpjekje madje për të manipuluar njerëzit. Pra nuk përbëj që të thoshte, shiko sa keq që jam, shiko çfarë nevojash kam, asnjë gjë të tillë. Apostulli Paul ishte i kënaqur sepse e dinte që si kohët, si stinët, edhe gjithçka është në dorën e Perëndisë. Dhe ai e din fare mirë, sipas Efesianëve 1:11 që ai vetë kishte shkruar, që Perëndia vepron të gjitha gjërat sipas këshillës së vullnetit të tij. Gjithashtu te Romakëve 8:20 ai thotë që Perëndia vepron për mirë të gjitha gjërat, për të gjitha ata që e duan Perëndinë dhe të gjitha ata që janë thirrur sipas qëllimit të tij. Edhe siç thot një autor, ata që përpiqen të kontrollojnë jetën e tyre, patjetër që do të acarohen. Problemi jonë shpeshherë është që ne përpiqemi të marrim frenat e jetës dhe jo vetëm që se kontrollojmë dot jetën, por acarohemi dhe zhgënjehemi në që ne përpiqemi ta bëjmë atë. Mbështetja te sovraniteti i Perëndisë dhe te mirësia e tij është çelësi, ose është baza, që mund të themi, i qenit vërtet i kënaqur. Apostulli Paul thotë ata e kishin në mendje, kishin dashur, por për arsye nga më të ndryshme që nuk e dim, nuk kishin mundur. Por ai thotë u gëzova në Zotin që ata kishin mundësi, pali mbështetje faktikisht jo tek ata, nuk mbështetje tek Zoti për plotësimin e nevojave të tij. Por u gëzua edhe një herë që mundësia që u dha atyre, që përmes tyre që ata tregonin dashurinë e tyre ndaj tij, ta bënin ata këtë mënyrë. Pra nuk është se Pauli po thoshte që shikose u gëzova se mora këtë gjë. Sa mendoni pak për një moment. Në fakt, apostulli Paul po lavdëronte dhe po falenderonte Perëndin. Sa herë ne mendojmë në këtë mënyrë? Sa herë që na plotësohen neve nevojat apo marrim një dhuratë nga më të ndryshme, ndaj kujt jemi më shumë falendërues? A jemi falendërues dhe mirënjohës ndaj atyre përmes që Perëndia ka përdorur, jemi më shumë falendërues, apo jemi më shumë falendërues ndaj Perëndisë që ka përdorur ata për të na ndihmuar dhe për të na bekuar? Ndoni një sekond për këtë. Sa mirënjohës jemi ne vërtet ndaj Perëndisë? Sa prej gjërave që ne kemi dhe gjithçka që ne kemi, ja dedikojmë Perëndisë. Japim lavdërim Perëndisë. Pra në fjalë tjera ndaj kujt jemi falendërues? Jemi falendërues ndaj Zotësisë tonë, sa të ditur jemi, sa të fortë, sa të lëndë që kemi, a falenderojmë dhe jemi mirënjohës Perëndisë për gjithçka. A është mbushur zemra jonë me falënderim dhe mirënjohje ndaj tij? A nuk thot Bibla tek Jakobi 1:17 që çdo dhunti e mirë dhe çdo dhuratë përsosur është nga lart dhe zbret nga Ati i dritave, pranë të cilit nuk ka ndryshim dhe as hije ndryshimi. Inëri apostulli Paul u gëzuan në Zotin. Çfarë gëzon zemrën tonë më shumë kur ne marrim diçka? A ja dedikojmë Perëndisë edhe një herë apo ja dedikojmë fatit, Zotësisë tonë? Çfarë mbushet edhe një herë zemrën tonë me gëzim? Pauli u gëzuava në Zotin. Mendoni pak edhe një herë bashkë me mua. A nuk kontrollon Perëndia gjithçka? A nuk është gjithçka në dorën e tij? A nuk i mban ai gjithçka me fjalën dhe fuqisë së tij? A nuk është ai që tregon mëshirën e tij ndaj nesh? A nuk është ai që vazhdimisht tregon i hirshëm me neve? A nuk është ai që tregon në mënyrë të vazhdueshme mirësinë e tij të pafundme? A nuk është ai që kujdes për shpëtimin ton? A nuk është ai që do të kujdeset për çdo nevojën tonë?
A nuk është ai që dorëzoi birin e tij të përjetshëm për faljen e mëkateve tona? A nuk është ai që na bind ne për mëkat dhe që na dha frymën e shenjtë që ne të banoj bashkë me ne gjithmonë? Mendoni pra për gjithë këto bekime që Perëndia vazhdimisht derdh mbi ne. Mendoni që a nuk i mban ai të gjitha me fuqinë e tij? A nuk është ai që punon në ne? A nuk është ai që për të cilit vjen gjithçka tek jeta jonë? Dhe motra, nuk është Perëndia që ai që mbretëron. A është kjo çfarë ne besojmë? A ndodh më një gjë pa lejen e tij? A nuk është Perëndia aty ynë qiellor? A nuk është Jezu Krishti mbreti i mbretërve? Sunduesi i sunduesve? A nuk është Perëndia i perëndive? A nuk është ai Zoti ynë? Pra, a nuk është Zoti ynë me ne? Pra mendoni gjitha këto ndërkohë që ne jetojmë çdo ditë. Kush mund të jetë kundër nesh nëse Zoti është me ne? A nuk kujdeset ai për ne? Pra mendoni në këtë mënyrë, Pali në këtë mënyrë ka jetuar jetën e tij. Pra le të kemi besim neve tek Perëndia ynë që është sovran dhe Perëndi i mirë dhe gjithëmjaftueshëm. Ai kontrollon të gjitha gjërat. Të fjalët e urta 16:9 thuhet, zemra e njeriu programon rrugën e tij, por Zoti drejton hapat e tij. Bani mend Jozefin, që Perëndia në providencën e tij kontrolloi gjithçka dhe si thuhet te Zanafilla 50:20 ishte ai që solli Jozefin në pozitën më të lartë për të shpëtimin e popullit të tij. Bani mend Esterin. Pra, pyetja që shtrohet, a kemi vendosur ne besimin tek Perëndia që është sovran edhe Perëndia ynë që është i mirë? Ai mirënjohës që ai qeveris botën për të mirën tonë dhe për lavdinë e tij. Pra, në mënyrë që ne të ecim në një jetë që është vërtet e kënaqur, ne duhet të ecim me besim të Perëndia që është sovran dhe të mirësia e tij e përditshme. Kjo na çon në faktikisht neve tek përbërësi i dytë, që është përbërësi më i rëndësishëm. Kënaqja nuk varet nga rrethanat. Shikoni edhe një herë vargu 11. Vjen re që apostulli Paul kishte mësuar të ishte i kënaqur pavarësisht nga rrethanat. Fjala i kënaqur do thot vetë mjaftueshmëri, i pavarur nga rrethanat, i pavarur nga çfarë po i ndodhte. Me fjalë tjera ai po thot kështu. Unë kam mësuar thot që në çfarë do gjendje që të jem, kam gjithçka në vetvete, pavarësisht nga rrethanat, gjërat që më rrethojnë apo gjendja që ndodhen. Pra vini re, ai ka arritur në një gjendje që të tillë që mund të thotë me të vërtetë që ai është i pavarur nga rrethanat. Le të përpiqemi ta kuptojmë këtë më mirë. Edhe një herë, le të themi pak te vargu 10 sepse ndërton nga vargu 10 apostulli Paul ndërton në vargjet 11 dhe 12. Thotë gëzova në Zotin, pse? Ai thotë gëzova shumë në Zotin sepse thotë ju më në fund thotë kur ju dha mundësia, pra në realitet kishit në mendje por nuk kishit rast. Por çfarë do thotë kjo? A gëzua sepse kishte qenë në nevojë dhe tani thotë gëzova që mu plusua nevoja? Jo. Apo jo. Vargu thotë gëzova shumë në Zotin, që do thotë ishte i Zoti që në mënyrë të vazhdueshme ishte kujdesur për ta dhe tani në këtë moment po kujdeset përmes tyre. Pra me fjalë tjetër nuk ishte kujdesur në asnjë mënyrë tjetër, në një mënyrë tjetër apo ai mund të kishte bërë në një mënyrë tjetër, por ai po thjesht që Zoti do kujdes përmes jush. Tani, apo thoshte apostulli Paul që kishte qenë në nevojë dhe mezi priste dhuratën e tyre? Apo thot apostulli Paul faleminderit thot që dhe ju jam mirënjohës që ma quat këtë dhuratë se çfarë do doja patë. Zoti nuk është kujdesur për mua. Ai më kishte harruar. Ai s'mund të më ndihmonte. Ai nuk do të kishte gjendë të bënte në një gjë për mua pa ju. Ose ai nuk do të ndinte për situatën time. Ai nuk kujdeset për mua. Sa e vështirë ka qenë për mua. Kam pasur shumë nevoja, kam pasur shumë probleme. As sikur të mos e kishte çuar dhuratën tuaj, çfarë do të kisha bërë? Jo as pak. Nuk jam në asaj. Ai sigurisht që është mirënjohës për ta, por vini re. Çfarë thot apostulli Paul? Ai thot, nuk e them se jam në nevojë thot. Jo as pak. Zoti im thot është i mirë dhe besnik gjithmonë. Ai gjithmonë është kujdesur dhe do të kujdesë për mua. Dhe vini re vargu 12. Pra nuk e thot nga nevoja. Unë jam mësuar thot jemi kënaqur edhe në gjendjen që jam, unë di të jemi i përunjur dhe di të jetoj në bollëk. Në çdo gjë dhe për çdo gjë jam mësuar të ngjinjem dhe të kem uri, të kem të prit dhe të jem në ngushticë. Pra vini re, që apostulli Paul nuk po flet në mënyrë retorike, me qëra fjala.
Pra apostulli Paul nuk bën fjalë. Llafe domethënë që nuk janë vërteta. Pse? Në fakt ne shikojmë të dokumentuar jetën e tij në gjithë vjatën e re dhe na tregon se si jetoi apostulli Paul. Në fakt ne e dim për shembull rastin kur apostulli Paul te veprat e apostullit 16 atje na përshkruhet vizita e tij në Filipi. Besoj që e mbani mend. Dhe e mbani mend që kur ai shkoi bashkë me Silasin, ata për shkak se po predikonin ungjillin, u arrestuan, u rrahën dhe u futën në burg dhe u lidhen këmbët e tyre në dru. Gjendja e tyre ishte më keq se nuk ishte më keq se ku të shkonte. Dhe megjithatë nuk pati asnjë lloj ndikimi në jetën e apostullit Paul. As te Silasi, saqë thuhet, po të shkojmë te veprat e apostujve 16 dhe ju mund ta lexoni në kohën tuaj për të parë se si apostulli Paul jeton, siç po na thot në vetë e Filipianëve, dhe thuhet nga mesnata Pauli dhe Silasi po luteshin dhe i këndonin himnin e Perëndisë. Megjithëse u rrahën, u futën në burg e gjithë, po i këndonin himnin e Perëndisë, po lavdronin Perëndin. Vinë re, i pavarur nga rrethanat, i kënaqur sot në çdo lloj gjendje që jam. Pastaj mund të shikojmë para Korinthëve 12 dhe ne do të shkojmë një moment, ju besoj mbani mend gjëmbin në mish. Perëndia i dha një gjëmb në mish, ju lutaj 3 herë, por Perëndia nuk ja hoqi këtë gjëmb, siç ai thotë. Dhe ne shikojmë që ai mësoi që të ishte i kënaqur në atë gjendje në cilën ishte, i pavarur nga rrethanat. Gjithashtu ne lexuam këtë mëngjes te para Timoteut 6:6. Pauli nxit Timoteun dhe i thotë perëndishmëria është një mjet që sill dobi të madhe, ku njeriu kënaqet më sa ka. Apostulli Paul po thotë kështu: nëse ke perëndishmëri, ke gjithçka. Pauli ishte tani në plakur, ishte në kohën në fundit të jetës së tij dhe i shkruan Timoteut dhe i thotë: gjëja e parë që duhet mësosh është që të jesh i pavarur nga rrethanat dhe perëndishmëri është të thotë të jesh i kënaqur. Ka edhe shumë shembuj të tjerë që nuk kemi kohë fakt që ti adresojmë, por ka plot. Pra ky është mësimi në fakt i gjithë Testamentit të Ri. Ai në mënyrë të vazhdueshme jetoi çfarë ai predikoi. Tani, kjo nuk është e vërtetë vetëm për apostullin Paul, por kjo është e vërtetë dhe e mundur për çdo krishter të vërtetë. Në fakt vetë Zotin Jezu Krishti thotë Mateu 6:33, por para se gjithashtu të kërkoni mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij dhe të gjitha këto gjëra do t'ju shtohen. Jezusi thotë fakt mos u shqetësoni për ushqimin, veshjen dhe gjitha këto. Ne nuk jemi të varur nga rrethanat. Kjo është përvoja e lavdishme edhe ajo përvojë e fuqishme në cilën ne të gjithë mund të hyjmë përmes Jezu Krishtit. Pra të jemi të pavarur nga rrethanat. Tani duhet të bëjmë diçka të qartë në lidhje me qendrën e të kënaqur këtu. Mbase mund të kemi një keq kuptim. Mbase tashmë mund të ketë lindur një keq kuptim. Duhet të kuptojmë se çfarë nuk po them. Nuk është ajo ideja që feja është opium për popullin. Nuk do thotë që të durosh në çfarë do lloj gjendje në cilën ti ndodhesh. Nuk do thotë që as pak që të mos kujdesemi dhe prekupohemi për veten tonë. As nuk do thotë ajo ideja e njerëzve që shpesh thonë që kur u ndan, kështu na ran. Kështu më ka bërë mua Zoti, kështu të ka bërë edhe ty dhe s'kemi çfarë bëjmë. Kjo është gjendja jote, kjo është gjendja ime. Ti duhet rrish ashtu siç je, dhe unë kështu ti je mirë dhe unë jam mirë. Nuk kupton apostulli Paul asnjë gjëje të tillë. Bibla nuk mëson asnjë lloj vendi që njeriu duhet të jetë i kënaqur në gjendjen në cilën ndodhet dhe të mos përpiqet të përmirësohet apo të ndryshojë mirëqenien e tij. Nuk do thotë dhe as nuk kupton edhe herë, më lejon ta them këtë qartë, një gjë të tillë. As apostulli Paul nuk po thotë një gjë të tillë. Bibla në asnjë vend nuk vën në dyshim faktin që njerëzit janë të gjithë të barabartë përpara Perëndisë dhe të gjithë njerëzit kanë mundësi të barabartë. Kjo nuk do thotë as pak të jesh indiferent edhe një herë ndaj gjendjes tënde, as të mos qash kokën, as të mos përpiqesh të përmirësosh gjendjen tënde, apo të mos përpiqesh të ndryshosh situatën tënde, apo rrethanat e tua. Nuk do thotë që ngresh duart lart dhe thuash s'kam çfarë të bëj. Kështu ka rënë gjërat. Atëherë çfarë do thotë kjo? Pra e kuptojmë se çfarë nuk do thotë. Do thotë që nuk jemi të kontrolluar apo të zotëruar apo nuk jemi sklever të situatës apo të rrethanave. Nëse mundesh me mjetet e duhura, me mjetet e ligjshme, mund të përmirësosh situatën apo ndryshosh gjendjen tënde, duhet ta bësh patjetër, duhet të bësh pamundur për ta bërë këtë gjë.
por nëse nuk e bën dot dhe nëse duhet të mbetesh në atë gjendje, pra është Zoti që po lejon të ndodhesh në atë gjendje, mos e lër të demoralizoj, as mos e lër të kontrolloj, dhe as mos e lër të bëj një njerëz të mirë pa gëzim, pra sepse gëzimi nuk varet nga rrethanat. Apostulli Paul po thotë qartë që në çfarë do lloj gjendje që të jesh, mos e lejo që të sundohesh nga situata, mos u lejo që të sundohesh nga rrethanat. Apostulli Paul po thotë që çfarëdo që gjendja në cilën unë ndodhem, unë jam në kontroll të situatës. Unë jam zotëruesi i situatës. Nuk zotërohem unë nga situata. Pra shpeshherë problemi jon është që ne zotërohemi nga situatat, nga rrethanat. Jam i lirë, jam në liri. Lumturia ime, thot apostulli Paul, nuk varet nga rrethanat, nuk varet se çfarë do të më ndodhur. Pra jeta, lumturia, gëzimi dhe provoja ime janë të pavarura nga gjërat që po ndodhin tani rrotull meje, janë të pavarura nga gjërat që mund të më ndodhin mua. Gëzimi nuk varet nga rrethanat. Le të mbajmë mend që apostulli Paul po shkruante këtë letër, ku ishte? Ishte në burg. Baza ishte lidhur me zinxhir, me një ushtar majtas dhe me një ushtar djathtas. Megjithatë, ai ishte kënaqur pavarësisht nga rrethanat e tij, dhe rrethanat të cilët ai ndodhet nuk e ndryshojnë as pak gëzimin e tij. Edhe apostulli Paul pak a shumë po thotë kështu, jeta ime nuk kontrollohet dhe nuk varet nga çfarë po më ndodh. Jam në gjendje të tilla që mund të dal sipër tyre. Këto gjëra janë faktor përcaktues në jetën dhe përvojën time. Tani ky është pohimi i tij dhe ai dëshiron ta theksojë këtë gjë në një mënyrë që është edhe gjithëpërfshirëse, pra që nuk lën vend për mundësi tjetër. Edhe si e thot. Një re edhe një herë përsëri fjalët e tij. Pasi e ka thënë në mënyrë të përgjithshme në vargu 11, tani e përforcon, madje e thot në një mënyrë mjaft më të përforcuar në vargu 12. Le ta shikojmë pak vargu 12 edhe një herë. Le të shikojmë të kundërtat. Pra kemi të kundërta këtu, edhe cilët janë të kundërta. Ai thot, unë kam mësuar kur kam, edhe kur nuk kam. Ai thot kështu, unë di edhe të jemi përunjur, di thot edhe të kem uri, edhe të jem ngushtë. Dhe nga ana tjetër thot, dhe di edhe të jetoj në bollëk, të ngopem dhe të kem me teprim. Tani dikush do të ishte interesante të diskutonim se cila është më vështirë. Më vështirë është të jesh i varfër dhe të mos kesh, apo të jesh i pasur. Dhe shumë prej nesh kanë frikë se do të mendojnë që e para është më vështirë. Nuk e di. Mund të themi që dyta mund të jetë më vështirë. Të dy janë fakt janë tepër të vështira. Dhe njëra është po aq e vështirë sa edhe tjetra. Varet çfarë objektivi kemi në një. A mund të jemi përunjur pa u ankuar dhe pa u shqetësuar? A mund të jemi në uri dhe pa veshje dhe a mund për ulem ose për unjem apo përbuzem, për shembull tek vendi i punës, dhe a mund të përbuzem në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër dhe përsëri të jem i kënaqur me të njëjtën mënyrë, pra të kem të njëjtën frym, pra të mos më demoralizohem me fjalë tjera. Pra sa gjë e vështirë është të mos, për shembull, të mos nderohesh siç duhet. Të mos marrësh atë çfarë ti mendon se duhet marrësh. Për shembull, sa vështirë është të lëndohesh, të fyesh, të shohësh të tjerët të vuajnë madje në një mënyrë, të vuash në nevoja fizike, apo të vuash dhe fizikisht dhe të dish se si thot apostulli Paul, të jesh i përunjur, të jesh i uritur, apo të mungojë diçka, edhe përsëri si thot apostulli Paul, të jesh i kënaqur. Sepse gëzimi nuk varet nga rrethanat. Një nga gjërat e vështira në fakt në jetë është të zbulosh apo të mësosh se si do të vuash nga një nga këto gjëra, apo të gjitha nga këto gjëra, dhe ideja është pa të dhënë ty një ndjenje, ankimi, zemrimi, apo acarimi, pajëtësi, të mësosh pra të zbulosh se si të mos shqetësohesh. Pali tregon se ai ka mësuar nga gjithë kjo që ai ka kaluar, nga përvoja e tij. Ai kishte përjetuar çdo lloj prove, edhe në fakt ju mund të shikoni vetë tek e para të Korinthëve 11, vargu 23 deri në 33, nuk kemi kohë të shikojmë. Por aty do të shikoni një listë të tërë se si apostulli Paul vuajti gjërat që i ndodhen, por asnjëherë nuk pra. Tani le të shikojmë pak anën tjetër. Pauli thotë, unë di thot jetoj në bollëk, jam mësuar të ngopem, thot, edhe të kemë tepri. Sa vështirë është kjo, si mendoni? Kur gjërat na shkojnë mirë, kur ne kemi,
Çfarë është gjëja më e kollajshme që mund të ndodhë? Si mendoni? Gjëja më e kollajshme që të ndodhë është që të harrojmë Perëndin. Pjesa më e madhe prej nesh priremi të harrojmë Perëndin kur ne jemi në vullnet. Pjesa më e madhe prej nesh, në fakt nga ana tjetër, mund të kërkojmë Perëndin kur gjendemi në vështirësi. Kur ne kemi një nevojë caktuar, është natyrshme që ne të lutemi, apo jo? Por kur kemi çdo gjë që na nevojitet, edhe një sa kollajshme është të harrosh Perëndin. Ai që është poshtë nuk ka frikë që të rrezohet, apo jo? Se është poshtë. Kurse ai që është lart, aty mund t'i merren mend, edhe ai mund të bjerë. Tani varet, si e shikoni. Çfarë thot apostulli Paul është që të dy rastet janë përsosmërisht të vështira, në kuptimin që varfëria për rastin e Palit, pra varfëria nuk e korros poshtë, dhe nga ana tjetër pasuritë nuk e largojnë nga Perëndia. Ai thotë që nuk varet as nga njëra, thot as nga tjetra. Pra nuk gëzimi im se nuk varet nëse kam apo nuk kam. Nuk është varur ose kontrolluar nga situata. Ai është kënaqur me dhe pa ato. Pra nuk ka rëndësi nëse është në bollëk apo është në nevojë. Por vini re. Ai nuk mjafton me kaq, por thotë, shikoni se si e thot me tutje ose e thot në një mënyrë mjaft përfshirëse. Në çdo gjë dhe për çdo gjë thotë jam mësuar. Që do thotë në çdo gjë dhe në të gjitha gjërat, që do thotë gjërat në veçanti apo ti mbledhish të gjitha gjërat së bashku, thotë, çfarë do thotë, unë jam përsëri thotë i kënaqur. Jo thjesht në njërin prej tyre, por në secilin prej tyre dhe të gjitha së bashku. Pra, shikoni pak mënyrën se si apostulli Paul është duke na përpjekur të na thotë që gëzimi nuk varet nga rrethanat. Nuk është i kufizuar nga këto gjëra. Në çdo gjë të tillë, thotë, të veçantë, unë jam i tillë, thotë, jam i kënaqur. Në çfarë do lloj situate thotë që unë jam, kam mësuar të jem i kënaqur. Thotë, jeta, lumturia, gëzimi nuk janë të përcaktuar, të varur dhe kontrolluara nga gjërat që më ndodhin mua. Tani, kjo sipas apostullit Paul është mënyra që ne duhet jetojmë. Kjo është në fakt jeta e krishterë që është e mundur për gjithë ne. Tani, është mirë që ne të sfidohemi në këtë mënyrë, qoftë nga ky mesazh që ne kemi sot, që ne po shikojmë së bashku, por nga mesazhi tërësor i fjalës Perëndisë. Ne jetojmë në fakt në këtë kohë, një kohë në fakt që janë kohë të pasigurta dhe mjaft mirë mund të themi që ky mësim i parë dhe ky mësim i madh që ne duhet në fakt ta mësojmë, edhe një mënyrë që ne duhet të jetojmë në këtë mënyrë, pra që të mos lejojmë rrethanat të na diktojnë, pra të kontrollojnë jetën tonë, fakt duket sikur është më vështirë se kur, apo jo? Pse? Duhet kemi parasysh që mënyra se si ne jetojmë në këtë kohë është kjo që duket sikur tërë jeta jonë është e organizuar. Për çdo më thënë kjo. Është organizuar në mënyrë të tillë pothuajse të pamundur ta jetosh jetën e krishterët pavarur. Për shembull, mund të jap disa ilustrime. Gjërat bëhen për ne, gjërat janë duke bërë rreth nesh, rrotull nesh, saqë është e vështirë ta jetojmë jetën tonë. Për shembull, lezim televizorin dhe gradualisht çfarë ndodh? Ne bëhemi të varur nga televizori, bëhemi të varur nga gazetat, bëhemi të varur nga lajmet, bëhemi të varur nga interneti, bëhemi të varur nga Facebooku, apo gjëra të tilla si këto. Ne jemi të varur nga Facebooku, nga mediat shoqërore. Bota po organizon jetën tonë në një mënyrë të tillë që duket sikur jeta jonë nuk ka kuptim dhe nuk ka gëzim nëse nuk kemi këto gjëra. Në fakt, më kujtohet historia e durant viteve 70 kur bë elektrifikimi në Shqipëri, më tregon një histori interesante që saktësisht që na ardhur dritat, kishin gjithë fshati ishte bërë me drita, edhe në atë kohë njerëzit ndriçoheshin me kandila. Edhe njerëzit tanë erdhën dritat, kandilat nuk na duan më, edhe i hodhën gjithë kandilat i hodhën në brara. Kur i ditë ikën dritat, i natë, e dini çfarë ndodhi? Gjithë njerëzit që ndajnë për ara duke kërkuar kandilat. Dhe duket sikur ne jetojmë një jetë të varur të tillë. Por vali në këto vargje, që ne po shikojmë po na mëson neve të kundërtën. Në fakt jeta po bëhet gjithmonë e vështirë dhe ne duket sikur ne jemi të varur nga gjërat. Jemi në botën e telefonave, jemi në botën e kompjuterave, jemi në botën e gjërat të printerit, për shembull. Unë shpeshherë kam vështirë të shkruaj diçka me dorë, por të shikosh shkrimin tim është garravina sepse kam harruar se si shkruhet.
Dhe më kemi harruar se si të shkruajmë. Jemi mësuar për shembull ne mund të jemi mësuar me makinën, nuk bëjmë diçka sepse s'ka makinë sot. E tërë jeta duket sikur vërtetet rreth gjërave që ne varemi për tyre. Por pali thotë të kundërtën. Tani kjo nuk është vërtet jo vetëm për botën në përgjithësi, por edhe për ne krishterës në veçantë. Për shembull, ne si krishterë mund të bëhemi të varur nga rrethana, për shembull themi, shumë krishterë nuk mund të punojnë atje me jo të krishterë se është vështirë. Duhet punoj vetëm me të krishterët. Atje është mirë, atje është rahat, atje nuk thonë gjë. Domethënë, ne jemi të varur nga rrethana. Pra i mësuar, me fjalë tjerë, të varemi, por në fakt apostulli Pali thotë ne duhet jetojmë të pavarur nga rrethana. Por mendoni në fakt gjithashtu një moment sikur ne nuk kemi ne shkojmë në takime pafundme, një moment sikur je smur, apo ndodhen situata vështirë, nuk shkon dot në takime, ç'do të bësh? Është varur jeta jonë nga takimet. Pra, a kemi mësuar neve që gëzimi nuk varet nga rrethana. Pra kemi parë bazën e kënaqjes, kemi parë që kënaqja nuk varet nga rrethana, dhe shikojmë që kënaqja mund të mësohet. Ta le të shohim çfarë thot Pali kur thotë jam mësuar. Çfarë do të thonë? Që nuk kishte qenë që gjithmonë që Pali kishte qenë në këtë gjendje. Ishte diçka që ju desh që ta mësonte. Në fakt, në raste të ndryshme, duhet të ketë qenë vështirë për apostullin Pali në këtë lloj gjendje. Domethënë, të mësonte të ishte kënaqur. Në raste të ndryshme, mund të themi që nuk ka qenë e kollajshme. Por erdhi një kohë, thot apostulli Pali, që ai mësoi këtë gjë, dhe Pali e kishte mësuar si me fjalë tjera, cili është sekreti, misteri. Në fakt ai thotë më është treguar, më është mësuar. Kudo, edhe në të gjitha gjërat thotë jam mësuar të jem edhe plot, thotë edhe në ngushticë. Tani, vini pak më vëmendje që ai ka mësuar të jetë në këtë gjendje, edhe kanë shumë vende në dhjetën e re në fakt që na tregohet në mënyrë indirekte për jetën e Palit. Pra Pali me fjalë tjera duhet të mbajmë mend që ishte një njerëz i ndjeshëm. Madje shkrimi duket se kanë thotë që ishte një njerëz me një mendje madh nga natyra dhe ishte një njerëz që ishte shumë aktiv. Por një moment mendoni pak ai kishte jetuar gjithashtu edhe si qytetar romak, dhe imagjinoni që ai është në burg dhe imagjinoni ai duhet ishte me elitën e intelektualëve, duhet ishte me njerëz duke folur, duke diskutuar, por ja po është në burg tani dhe ai faktikisht është në sklever. Nuk është fare me njerëzit të rangut të tij. Po ai më thotë, e mësova sekretin, më është zbuluar misteri. Po si e mësoj? Faktikisht e mësoj nga përvoja. Në fakt, le të shkojmë tek e dyta Korintësve kapitulli 12, vargje 9 dhe 10, do unë aludova pak më herët për këto. Por shikoni te dyta Korintësve kapitulli 2, vargjet 9 deri në 10, apostulli Paul flet për një gjëm. Edhe nuk e dim tamam çfarë është ky gjëm, nuk na tregohet, por nuk është kjo kultura jonë të merrem se çfarë ishte gjëmbi, por le të shikojmë kontekstin e këtyre fjalëve ose këtyre çfarë apostulli Paul mësoi. Vargjet 9 deri në 10. Por ai më tha, hiri im të mjafton sepse fuqia ime përsoset në dobësi. Prandaj me kënaqësi të madhe do të mburrem më tepër me dobësitë e mia, që fuqia e Krishtit të rritet tek unë. Prandaj unë kënaqem në dobësi, në fyrje, në nevoja, në përndjekje, në ngushtica, për shkak të Krishtit, sepse kur jam i dobët, atëherë jam i fuqishëm. Pra vini re se si thot apostulli Paul. E vërtetë është që nuk i pëlqente një gjë të tillë, ai luftoi në fakt me një gjë të tillë. 3 herë ju lut Perëndisë ta largonte këtë gjë, por çfarë? Ai mësoi një gjë. Hiri im thotë mjafton. Perëndia tha, fuqia ime përsoset në dobësinë tënde. Në dobësinë tënde ti do njohësh mua, do të njohësh hirin tim. Pra ai duhet të ta mësonte një gjë të tillë, pra nuk është diçka që ai e mësoi më një herë, mësoi brenda natës, mësoi diçka në mënyrë të ngadaltë, por Perëndia në dashamirësinë e tij mund të na dërgojë për shembull në një situatë vështirë, mund të dërgojë një sëmundje, mund të dërgojë në situata nga më të ndryshme që ne na mund ta krus poshtë, mund të na ndihmojë neve për të mësuar një gjendje të tillë. Të mësojmë që të mos varemi nga rrethanat, por të varemi tek Perëndia. Edhe në fakt në fletën tuaj ju keni një sër pikash nga një autor, dhe ai na ofron faktikisht një shpjegim si duhet të ketë menduar apostulli Paul dhe na jep neve këto pika për të menduar edhe ne. Pra ai na shpjegon si mund të ketë logjikuar, pra ideja është kjo kryesore, që nuk mësohet në mënyrë kështu automatike, ti je i kënaqur në çdo rrethanë, ti je i pavarur nga rrethana.
As nuk mësohet në mënyrë automatike të jesh i kënaqur në Zotin. Pra është një proces që ne gjithë jemi duke u rritur dhe jemi duke mësuar. Por shikoni çfarë ky autor sugjeron që apostulli Paul duhet i ketë thënë vetes. Janë 7 pika kryesore që ju mund të gjeni tek fleta juaj. Në fakt nuk i kam në ekran, por mund të ndiqni bashkë me mua tek fleta që ju keni marrë. Spari, ai thotë situata apo gjendja është gjithmonë në ndryshim. Prandaj është e qartë që nuk duhet të varen prej tyre. Situata gjithmonë janë duke ndryshuar, s'mund varemi prej tyre. Pastaj e dyta, çfarë ka rëndësi mbi të gjitha dhe në të vërtetë është shpirti im dhe marrëdhënia jon ose marrëdhënia ime me Perëndin. Kjo është gjëja e parë më e rëndësishme. Pastaj së treti, Perëndia kujdeset për mua si ati im dhe në asgjë nuk ndodh pa lejen e Perëndisë. Madje edhe fijet e flokëve të mi janë të numëruar. Nuk duhet ta harroj këtë gjë. Pastaj së katërti, vullneti i Perëndisë dhe rruga e Perëndisë janë një mister i madh. Por e di se cili do të qoftë vullneti i tij, apo çfarëdo që lejon Perëndia, është e nevojshme, është për të mirën time. Së pesti, çdo situatë në jetë është një shfaqje e dashurisë dhe mirësisë Perëndisë ndaj nesh. Prandaj puna ime, pra Pali po mendon këtu, është që të shikoj në këto situata të veçanta manifestimin e mirësisë dhe dashurisë Perëndisë. Pra, le të mbajmë mend siç thuhet te Isai 55 besoj është, rrugët e tij nuk janë rrugët e mia dhe as mendimet e tij nuk janë mendimet e tij. Mendimet e mia nuk janë mendimet e tij. Çfarë për shembull është mësimi që apostulli Paul na thot neve që ai ka mësuar, për shembull në rastin me gjëmbin në mish. Apostulli Paul thotë vargu 10 që ne pam tash me 2 Korintas 12:10, prandaj unë kënaqem në dobësi, në fyrje, në nevojë, në përndjekje, në ngushtisa për shkak të Krishtit, sepse kur jam i dobët, atëherë jam i fuqishëm. Pra Pali mësoi përmes dobësive fizike në cilën ai të njihte dashurinë e Perëndisë, të njihte hirin e Perëndisë. Pastaj së gjashti, prandaj duhet t'i vlerësoj rrethanat apo kushtet, jo në vetvete apo prej tyre. Pra nuk është se ne kënaqemi që pikëllohemi apo gjëra që ndodhin në këtë situatë, por çfarë? Por që përmes tyre Perëndia po tregon punën e tij, po përsos shpirtin tim dhe po më çon mua drejt lavdisë përfundimtare. Pastaj fundi është ata, çfarëdo që është gjendja ime në këtë moment janë vetëm të përkohshme. Ato janë kalimtare dhe ato kur nuk mund të më vjedhin gëzimin dhe lavdinë përfundimtare që më pret në Krishtin. Pra pak a shumë apostulli Paul ka menduar në këtë mënyrë. Ai ka përballuar situatën rrethanat të cilët ai ndodhet, si duke menduar sipas ungjillit dhe duke vepruar sipas ungjillit. Pra ungjilli i Krishtit është i mjaftueshëm për ne në çdo situatë. Tani, ai thotë kështu, le të më ndodh çfarëdo që ju mund të mendoni, unë mbetem prap ky që jam, ky që isha. Çfarëdo që të më ndodh, unë mbetem i pa lëvizur nga ky pozicion. Pra, ajo që ne shikojmë dhe çfarë ne duhet të mësojmë është që ne mund të gjejmë kënaqësinë dhe mund të kënaqemi në Krishtin dhe vetëm përmes Krishtit. Ky është aspekti pozitiv, se duket sikur negative, unë jam në këtë, por në aspektin pozitiv ne mund të mësojmë dhe duhet të mësojmë të varemi nga Krishti, ne duhet të mësojmë të kemi bashkësi me Krishtin dhe ne duhet të mësojmë të gjejmë kënaqësinë tonë te ai. Dhe apostulli Paul kishte mësuar të ishte i pavarur dhe kënaqësia vërtet ishte marrëdhënia e tij me Krishtin. Pra pyetja është për ne është a njohim ne Krishtin aq mirë sa të flasim me të për çdo gjë që po ndodh në jetën tonë. Ta dëgjojmë atë dhe të gjejmë kënaqësinë gjithmonë tek ai. Në çdo rrethan që mund të jemi. A do të jetë gjithçka mirë për neve? Pse? Do të jetë gjithçka sepse Krishti është mbreti. Krishti është ai që ka dashur neve dhe ka dhënë veten e tij për neve. Kjo është gjë e rëndësishme. Kjo është gjendja apostullit Paul, intimiteti i tij me Krishtin, marrëdhënia e tij me Krishtin. Por një gjë e rëndësishme që mund të themi edhe unë do të duke kujtuar që apostulli Paul mësoi një gjë të tillë nga vetë shembulli i Zotit tonë Jezu Krisht. Te Hebrejve 12:2 thuhet duke i drejtuar sytë te Jezusi kreu dhe plotësonjësi i besimit, i cili për gëzimin që ishte përpara tij duroi kryqin, duke përçmuar fyrjen dhe ulën të djathtën e fronit Perëndisë. Pra pyetja është kjo. A mund të themi në një gjë të tillë? A kemi arritur ne në këtë pikë? A kemi mësuar neve këtë mësim? Unë për veten time nuk mund të them që e kam mësuar. Është një proces që kërkon, nuk e di nëse unë jam përballur me situatën në cilën apostulli Paul ndodh. Por me hirë e tij mund të them që po mësoj të jemi kënaqur në Krishtin pavarësisht nga rrethanat në të cilën unë ndodhem. Pali mësoi
me anë të hirit Perëndisë, edhe ne mund ta mësojmë me anë të hirit Perëndisë. Pra le të jetë ky synimi im, le të jetë kjo përpjekja jonë, le të jemi ne çdo ditë duke bërë përpjekje maksimale për të jetuar, për të njohur Krishtin, në marrëdhënie me Krishtin. Pra jeta mund të na sforcojë neve në një gjendje të tillë, jeta mund na përballë me situata nga më të ndryshme, nga rrethanat nga më të ndryshme. Një ditë ne do të përballemi me vdekjen. Dhe çështja është që gjëja më e rëndësishme në jetë është të jemi në gjendje ta themi si thot Jezusi te Gjoni 16:32. Por unë nuk jam vetëm, sepse Ati është me mua. Edhe në momentet më të vështira, edhe në momentin kur ne do përballemi me vdekjen, Jezusi do të jetë me ne. Dhe Zotin na ndihmoft neve të jetojmë në këtë mënyrë. Dhe e fundit fare do të shikojmë pra sekretin, ose më saktë burimi i të qenurit i kënaqur, shumë shkurt. Pali thotë, si mund ta bëj gjithë këtë? Unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit, thotë që më forcon. Dikush nga ju mund thotë, po ky është pali. Unë nuk mund të bëj një gjë të tillë. Është e pamundur që unë ta mësoj një mësim të tillë. Pra si mund ta mësoj unë një gjë të tillë? Ti gjens nuk e ke idenë, ose mund të themi pali ti nuk e ke idenë rrethanave të mia. Tu nuk e di situatën time, nuk e di situatat e mia. Por pyetja që shtrohet është ku e merrte fuqinë apostulli Pali? A bëri ai këtë gjë me fuqinë e vet? Cili ishte burimi i fuqisë së tij? Vetvetja? A thot Pali, unë mund të bëj gjithçka vet, me fuqinë time ja dola vet mban në mënyrën time me përpjekjet e mia. Apo thot Pali këtë? Jo, s'pak. Ai thot, unë mund të bëj gjithçka me anë të Krishtit që më forcon. Është plotësisht e mundur me anë të Krishtit, thot, jo në veten time. Është plotësisht e mundur me anë të Krishtit që ka fuqinë e pafundme, që është Zot, që mbretëron, që është i mirë dhe që unë jam në Krishtin dhe ai është i mjaftueshëm për mua në gjithçka. Ai është mjaftueshmëria ime. Jo rrethanat, jo gjërat që po kaloj. Ndryshe ai po thot, jam i fortë ose jam forcuar për të gjitha gjërat përmes atij që vazhdimisht më forcon. Pra në këtë varg ne kemi edhe një herë sekretin e vërtetë të qenurit i kënaqur. Ai është Krishti që në çdo situatë dhe në çdo rrethan mundson neve të jetojmë të kënaqur dhe të jetojmë për lavdinë e Perëndisë. Asnjë nga ne nuk mund të thotë edhe një herë, situata ime është e vështirë, nuk mund ta përballoj një gjë të tillë. Nuk mund të bëj një gjë të tillë, nuk mundem. Është e vërtetë që ju nuk mundeni, është e vërtetë, asnjëri nga ne nuk mundet. Por është e mundur vëllezër dhe motra me anë të Krishtit që na forcon. Fuqia e tij është e mjaftueshme, Krishti është i mjaftueshëm. Pra ne nuk duhet përpiqemi të marrim situatën në dorë, pra përpiqemi ne, pra sigurisht që ne kemi folur që ne duhet të marrim domethënë të përpiqemi të ndryshojmë situatën tonë, çfarëdo që mund të bëjmë që për ta ndryshuar, por në fund fare le të mbajmë mend që në çdo rrethan ne mund të bëjmë gjithçka me anë të Krishtit që na forcon, pra për të qenë të kënaqur për lavdinë e Perëndisë. Pra çfarë kemi parë? Kemi parë katër përbërës kryesor të qenurit të kënaqur. Mirënjohja dhe besimi, sovraniteti dhe mirësia e Perëndisë. Kënaqja nuk varet nga rrethanat, ajo mësohet dhe rrjedh nga një marrëdhënie me Krishtin dhe mbështetja jonë te Krishti. Pra edhe një vëllezër motra. Perëndia ynë është sovran, Perëndia ynë është i mirë, Perëndia është Ati ynë qiellor që bashkëvepron të gjitha gjërat për mirën tonë. Vëllezër motra, çfarëdo që është duke ndodhur në jetën tuaj tani në këtë moment, Perëndia është sovran mbi gjithë situatën tuaj. Perëndia është duke bashkëvepruar të gjitha gjërat për të mirën tuaj dhe për lavdinë e tij, për të mirën tuaj të përjetshme, t'ju bëjë si Jezu Krishti. Ai është me ne në çdo hap, në çdo moment të jetës tonë, me fuqinë e Krishtit, ne mund të bëjmë gjithçka. Pra le të mbajmë mend gjën më kryesore, të mos varemi nga rrethanat, por të varemi nga Krishti, nga fuqia e tij. Pra Perëndia është Ati ynë qiellor. Jezu Krishti është Zoti dhe shpëtimtari ynë që na ka dashur dhe ka dhënë veten e tij dhe fryma e shenjtë banon brenda nesh. Vëllezër motra, le të forcohemi në Krishtin. Në çfarëdo lloj situate në cilën ne ndodhemi. Por për ta mbyllur, kush mund të jetë i kënaqur? Derisa një person të vitë njohë me të vërtetë Perëndin përmes besimit në Jezu Krishtin, si Zot dhe shpëtimtar, është e pamundur i njeriu i tillë të jetë i kënaqur. Njeriu është krijuar nga Perëndia, në shëmbullëturinë e tij. Dhe zemra e njeriu ka një boshllëk brenda vetes së tij që nuk mund ta mbush askush përveç Perëndisë. Dhe në fakt Zoti Jezu Krishti thotë tek Gjoni 6:35. Unë jam buka e jetës. Ai që vjen tek unë nuk do të ketë uri. Dhe ai që beson në mua nuk do të ketë më kurrë etje. Nëse ndonjë nga ne do me të vërtetë, pra nëse doni me të vërtetë të jeni kënaqur,
Nëse do me të vërtet të jesh i gëzuar, le të shkojmë te Krishti. Dhe të besojmë tek ai. Dhe ai do të na shpëtojë, do na jap neve një jetë siç thot ai me bollok. Një jetë me bashkësim me Perëndin. Lexoni edhe fjalët e tij te Isaia 55:1-3. Eja thot. Eja tek mua. Eja tek Krishti me Perëndin. Eja tek Krishti me besim tek ai. Si Zoti dhe shpëtimtari juaj. Ai do të mësoj që ai është kënaqësia e vërtetë, që ai është gëzimi i vërtetë, që ai tek ai mund të gjejmë gjithçka, që ai është i mjaftueshëm në çdo rrethan. Edhe ju keni një citim të fundit aty, për ta mbyllur nga një predikues i njohur që komenton mbi këto vargje, e keni në fletën tuaj. Nga Charles Spurgeon që thot, ju do të vini re me njëherë sa të lexoni tekstin, nëse përfaqet e tij që të qenit i kënaqur nuk është një prirje njerëzore. Të gjithë varet e këqija rriten shpejt, lakmia, pakënaqësia dhe murmuritja janë aq të natyrshme për njeriu sa ferrat për tokën. Nuk është e nevojshme të mbjellësh gjemba dhe ferra. Ata mbijnë vetë sepse ato janë aq normale për tokën, mbi cilën ka rënë mallkimi. Po kështu, nuk është e nevojshme të mësosh njerëzit të ankohen. Ata ankohen aq natyrshëm sa nuk është e nevojshme të mësosh. Por gjërat e çmueshme duhet t'i kultivosh. Nëse duam grur, duhet të plugosh tokën dhe ta mbjellësh grurin. Nëse duam lule, duhet një kopsht dhe gjithë kujdesi për të. Tani, qenit i kënaqur është një nga lulet e qiellit, dhe nëse duam që ta kemi, duhet mbjellur. Nuk do të arrit natyra jonë që jemi lindur. Është natyrë e re që mund ta prodhojë atë, dhe madje edhe atëherë duhet të jemi tepër të kujdesshëm. Dhe duhet të hapim sy, ta ruajmë dhe kultivojmë hirin që Perëndia ka mbjellur në të. Pra vëllezër motra, vetëm duke rilindur në Jezu Krishtin, dhe vetëm atëherë mund të jemi të kënaqur. Përndryshe ne do të jemi, siç thot ky predikues, si toka e mallkuar që prodhon vetëm ferra dhe gjëmba që prodhon vetëm ankim, zemërim, idhësi. Pra, kënaqësia nuk rritet në një zemër të parilindur, duhet Perëndia të na jap një zemër të re, që është e mundur vetëm me anë të Krishtit, vetëm Perëndia mund ta rilindë dhe jap një zemër të re, në cilën mund të lindë dhe mund të prodhojë kënaqësi. Padre dashur, falenderojmë këtë mëngjes për fjalën tënde, falenderojmë Zot që ti je Perëndia ynë, sovran, i mirë dhe i gjithë mjaftueshëm. Falenderoj Zot që ti je kënaqësia jonë, ti je kënaqësia e kënaqësive. Që gëzimi jonë nuk varet nga rrethanat, nuk varet nga gjërat që po na ndodhin, që mund të na ndodhin, atë që do të na ndodhin. Gëzimi ynë është vërtet të njohim ty në bashkësi me ty, o Zot, na ndihmon edhe të mësojmë këtë mësim siç e mësoi apostulli Paul. Jetojmë të pavarur nga rrethanat, por të varur në çdo kohë tek ti. Dhe gjejmë kënaqësinë të ti në çdo situatë. Emër Krishtit.